Taks forca ndër institucionale për sezonin turistik në mbledhjen e mbajtur në prefektur doli me një sër detyrash, realizimi të cilave do të sillte si pasaj një sezon të suksesshëm turistik. Ndërto ishin largimi i shitësve ambulant nga via bregdetare, largimi i lypsave nga zonat më të ndjeshme turistike e të tjerë. Por tashme që kemi hyrë zyrtarisht në sezonin turistik, situata në teren tregon se këto detyra nuk janë zbatuar. Pamjet e marra nga Adrianet Televizion në këtë verë të nxehtë koriku tregojnë se autoritetet vendore nuk kanë mundur që të largojnë personat që lypin nëpër rrugë. Ata mund t'i shohësh kudo nëpër qytet, veçanërisht në zonat e frekuentuara nga pushuesit. Po kështu dhe shitja e ambulantëve nëpër plazhe vazhdon. Këto dhe një sër detyrash të tjera, të cilat u morën në fillim të këtij sezoni turistik, rezultojnë deri tani të mos jenë zbatuar.